é mal para a Naresta para. Lare, lare. Ja, mon kio e katër ta këtu naj. Lare, lare, ma malkrë, lare, fare. Vete më ndrasho me atë Gjebrahilin. Shiko, po ke ardhë për të keshur diljashtë, se unë do platë këtu. Situatën në dorë para se t'i hiun. Pa që ndër prape atë Gjebrahilin, e disi e paqës si kur ishte futur e i hapte vet kanale të gjitha të Tiranës. Po që bën mëre, i tha që, të kalën partia pa lek që i hap vet, më i tha që, jo po një, tha isha duke kërkuar ti, tha. Më marë të keqen, më marë të keqen se nuk jam urisun. Po jo, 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 më tha, isha duke të kërkuar, tha. O, shiko, unë nuk kam ardhë këtu të më bëqëre zilë, dhe gjonë? Lëmë të flasë. Kam ardhur, tha, këtë të kërkoj... Qoll dili ashtë, qoll. Qoll dili ashtë, thoma. Ua! Si vëdhaj e Diramës, kjo më tra ime ki vëdhaj e Diramës. Mama, të kështë. Ua. Ka marë tha të bëjmë bashkë fushatën elektorale, më tha mua. Unë të bëj fjali me tha edhe ti ti shkruaq, më tha mua. E mu lutë, e mu lutë, e po e pranova më në fund propozimin. E pranova më në fund propozimin se që të bëja. A, më motrë, si kur të më dilni në ndrat mua. A, si kur të më dilni në ndrat e të më gjenë të jëpunë, pa o t'i hapja me këto thonjë kanalet, që mos të më lodhe jaj kanakari zëmërësime. Epi. Epi.